Unë kam një që më ka treguar babi. E shikon si e fillon kë- Nuk është më babi. Se po gjan dha. Jo, më këtu është. Që mos qoftë. Po themi të shkurtër, se të gjatat apo Mund ta thuash edhe të gjatë, ore, nuk një familje kishin 21 dele. Edhe shkoi burri i nxori dele që ti kullosnin, i nxori i numëroi 21 dele. Erdhi darka i futi dele, ti numëroi 1 2 3 20 dele. Si do 20 dele na ka humbur një dele. Shkon këtu grua, na ka humbur një dele, i thot gruas. Ha ti budallai thot si ka humbur, si humbi kjo dele? Po ja ti, ti numëroj, më thot, i nxorën delet, pra. I numëroi 1 2 3 4 21 dele. Ha i thot ka 21 dele, ka, s'di të numërosh delet. Pa ti fusim, i thot kjo, i fusim. 1 2 3 4 5 6 7 20 dele. U. Po çfarë të bëjmë? Po, ti themi komshiut, i thën komshiut, ore, na ka humbur një dele. Si u ka humbur një dele? Po na humbi, thot, ore, po numërojini mirë, dini të numëroni apo jo? Hajde nxjerrim, i thonë, i nxorën 1 2 3 4 21 dele, ha. Dini të numëroni dele ti ta. Deri në 21, s'dini të numëroni ju. Hajde i fusim prapë, i futum prapë 1 2 3 4 5 20 dele. U, si ka? Po ne të thamë që na Po si t'ja bëjmë? Ti themi komshiu nga ana tjetër. Marrin komshiu nga ana tjetër. Ore, kështu kështu na dalin na del një dele më pak. e. Dele s'dini të numëroni. Sa do e zgjat. Sa do e zgjasi. Edhe i nxjerrin delet 1 2 3 4 5 21 dele, po 21 janë, jo, delet s'numëroni dot. E mirë, hajde i fusim, i thonë, i fusim 1 2 3 4 20 dele. U. Po si ka mund? Po çfarë do bëjmë si do japim? Po do marr unë xhaxhain, i thotë se është më i mirë me numrat ai. Apo e derdhove rrumin. Dhe vjen xhaxhai, ha, i thotë çfarë si është problemi? Ore, kështu kështu na dalin delet, pa. Jo, delet s'dini të numëroni, i thotë. Hajde nxjerrini, thotë. I nxjerrin 1 2 3 4 21 dele. Pa, i thotë 21 keni. Po dale priti, thotë. I fusin. 1 2 3 4 5 20 dele. U, ç'është, po çfarë do bëj? Nëse ti bie shkurt. Ore çfarë do bëjmë? Do presim të vijë mëngjesi që të vijë profesori që jepte matematikë në fshat, ta pyesim atë se ai një matematikë normal që do ta di. Presim deri në orën 7 të mëngjesit, 8 sa vjen, edhe gjejmë profesorin po vite me biçikletë. Edhe i sulen profesorit, profesor, na ndihmo se kështu kështu e kemi problemin. Çfarë ka tha? Ore, kemi 21 dele, i thot. I nxjerrim janë 21, ku i fusim në dalin 20. Si i bëhet? i thot. E, legena i thot, ky, doni të më vidhni biçikletën mua juve. A? Mendoj se Ore jam i vetmi ignorant që s'po e kuptoj këtë gjë. është e perceptuar që të mos kuptohet. Ua.